E nisëm të pjesë me marshin e Djelmëniz Dibrane, një marsh që vjen i prezantuar sot ekskluzivisht në ftesë në pesë, në praninë e dy tenorve, Kastri Otushës, Ari Vladit, të cilin e kishim sot në Tiranë dhe i morëm nga provat, nga ambientet ku ishin duke u përgatitur, së bashku me dekanin e Fakultetit të Muzikës në Akademinë e Arteve, Isak Sheun. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, ju përshëndes. Dhe shumë komplimente për gëzime për këtë marsh. Kastriot, një marsh i Djelmëniz Dibrane, që e transmetuam ekskluzivisht. Në YouTube nuk e keni hedhur, mundëm të shihni vetëm gjatë këtyre minutave. Nuk është thjesht një këngë, por këtu ka historinë e këngëve tona, sidomos të luftës madhe që është zhvilluar para. Nga viti 13 deri në 1921-shin, në Dibër. Për historikun, për mua ishte kënaqësi që bashku me zërin e mrekullueshëm dhe të pazëvendësueshëm të artistit ton Ari Vladi, që një bashkëpunim i mrekullueshëm, por që kishim të mbështetjen pothuajse të gjithë miqve edhe institucioneve tona, duke filluar nga Ministria e Kulturës e Bashkia e Dibrës, por kishim një udhërrëfys. Kishim profesor doktor Isak Sheun. Me profesor Isakun. Profesor, ky është një hymn që ka ekzistuar. Atëre, ky hymn ka ekzistuar dhe ka qenë si kështu sotovoce, ka qarkullu, shumica e brezave para nesh e dinin këngën, dhe unë me 2 sekonda të tregoj si historik. Në 2007-ën vjen një i panjohur për mu dhe thotë kështu kam një hymn të Dibrës. Ishte djali i Sami Gonxhës, ati që ka bërë këngën, Iqmet Gonxha. Dhe ne e transkriptuam këngën, dhe pas e kur e mora vesh që është marshi, dhe kur e mora vesh qëfar historie pshe brënda, kjo nuk është thjesht një marsh. Kjo është historia e gjithë viteve nga viti 13, dhe njështë një lufta e famshme e Dibrës kundër sërbëve, lufta e famshme e Kolosianit, dhe është kënduar në dhjetor të 1921 në Lan Lur, me rastin e fitores të kësaj beteje. Pas ta i ndodhën, rodhën gjarjet ndryshe, por kjo fitore ishte në sajtë luftës e përpjekjeve të gjithë popullit të Dibrës, dhe du të flasë edhe për natyren që ka kjo marsh. Marsh është i gjithi europian, të regon për kulturën që ka pasajo të trevë, dhe të bësh një marsh të tilë në ndërë të kësaj beteje të fuqishme, të regonë që në atë betej kanë marë pjesë që nga populli i thjesht, deri të karsimtarët, deri të intelektualet, dhe kanë lënë diçka mrapa që për mendimin tim është trashëgimi kulturore, dhe me gjithmonë du të falenderoj jashtë mase, Ministrinë e Kulturës, Bashkinë e Peshkopisë, Renis Tërshanën, Faik Bruqin, do të doqin. Një loj përgjësie, po themi, e dhe gjithve për të arisil, për të shplurosur dhe për të... Pikërisht. Për t'i dhënë gjithë atë vlerën e merituar. Për t'i dhënë vlerën që i meriton. Një mbështetje edhe bashkësia Dibrane, profesor. Edhe sidomos edhe kjo bashkësia Dibrane e Tiranës, shoqata. Me Sajmin Shatkun si kryetar. Kështu që e gjithë kjo solli që ne kemi këtë rezultat dhe ne nuk e kemi për përdorim komercial. Kjo do të ngjelet në të gjitha muzet e dy bashkive tona, do ngjelet edhe në Ministrinë e Kulturës. Që që është tamam, kjo është një monument shpirtëror për muze. Arif, kënaqësi që jemi sërish bashkë në studio. Edhe unë realisht kam kënaqësi. Jeni një, pse zgjedhim ne këtu që vim të kju? Sepse kemi halin to më përpara, se në shojnë. Nuk me të nështë. Jemi. Po shifët dhe jemi. Në të njëtën anije jemi, kështu që. Kështu që, këj marsh, tregoj profesor Isaku, tregoj një historinë jo vetëm Dibrës, po atë kombëtare e qëndresës qindra vjeqare të luftës për liri që ka bo kombin. Këtu bëhen 101 vjet nga dita kër është kompozu për herët parë nga dy autorët e nderuar Dibran, Haki Sharofi dhe Sami Gonxha. Haki Sharofi autori i tekstit, kurse Sami Gonxha autor i muzikës të dy Dibranë. Dhe me thonë që në luftën e Dibrës 100 vjeqare kundër ordhive serbe që për fatë keq edhe sot i hedhin ato spisat e sotme, dhe me thonë kanë marë pjesë
jo vetëm ata me pushkë në dorë, po kanë marrë pjesë intelektualet, kanë marrë pjesë kompozitori, kanë marrë pjesë autori tekstit, kanë marrë pjesë, do me thënë, edhe sot përjetohet, që veç do të thotë të bësh diçka që të ketë vlerë kombëtare. U përmendet mas 100 vjetëve këtyne të dy emrat e këtyre dy krijuesve. Ama, po të kishin bënë një këngë Tallava ose Ra fikun faj, nuk e dija më kujtohet, kur pihi Iraki dhe ato kujtohet. E kujt, ato dhe kërcejmë në Rafaja Fredikun. Po të më thonë, muzika me program, muzika me ide, muzika me domethënje, i le kombit, i le brezave një historik të tillë ku ke me se çfarë të krenohesh. Pra, betejë e fundit ishte ajo në Lën Lur 1921 kundër hordhive serbe. Kjo u realizua me dëshirën më të madhe të profesor Isakut, që e hulumtoi këtë, e gjeti, e riorkestroi, e organizuam unë bashkë me Brillantin Kastriot. Brillantin, ha? Brillantin Kastriot. Realisht, dhe më thonë, e kishim qefne që në këtë dyshen, apo... Dy e majhë. Mes Dibranve të kishim inqizuar ke Klodi Takoku. Edhe kemi inqizuar realizimi i inqizimit, i këndimit është të Klodi Qafoku, një djalë muzikant që ke qef punosh me të. Edhe... Falenderim duan edhe dy djemët që e realizuan klipin Adnani Lezi dhe Neki Feta. Mirë, i bëm edhe qokat, ti vetë si undjeva. Unë undjeva. Pra në këtë himn që ka këtë vlerë, që kujtohet dhe shpluroset në basë 100 vitesh, dhe që ndoshta në basë 100 vitesh do përmendën edhe ju të dy, ju të tre. Unë undjeva Dibran, unë undjeva Shqiptar. Kjo është një këngë që ka historinë mrena. Dhe më thënë që një knajsi e madhe, ka këngë që i lanë të lanat e enve, u themin e ndibër, e ka këngë të tila, edhe hymne dhe marshët të tila, që do i pasojnë brezat. Kjo është interesant, në Peshkopi, që kemi gjiruar dhe ndibër të madhe, në Peshkopi, duke gjiruar se përshikoj tani, një emocion, njerëzit ansorë, mas tre dublave fillun të këndojnë me ne. E shumë interesant, mirë për ne i përzen të kjoj kamerës e zdo në të ti fuste të kajo. Por, plus që është rinia, që thotë kush është kjo, për qa është kjo. Qëfar është kjo këngë, shumë interesant. Kesh mesaj. Shumë interesant, edhe në dibër të madhe nga kanë pritur, edhe me pamjet e dibër të madhe, kështë shumë mirë. Karakteristikat e Dibranit që lartësohen dhe që nuk duen... Jo, shqiptare. Dhe që nuk duen... Jo, shqiptare. Nuk mund t'indajmë. Jo, së mund t'indajmë. Sepse luftën... Kjo betejë nga kujton si Qermenikën, si Gostivarin, si Kosovën, si gjitha. Dibra, këtu është një luftë e shqiptarve për liri. Unë desha të veqoj një gjotë të kangës. Kanga, për shumë, po ta marim nga anë e ndërtimit, si strofë refren, po ta marim nga anë harmonike, është një këngë europiane. Kjo të regon tendencën e, sepse Dibra ka qenë një qendër shumë e veçantë kulturore, që për fatë të keqë është lënë shumë mazdore dhe duhet pa tjetër të marë vlerat që ka pasë. Domthonë, struktura e këngës nuk mund të ndash fare nga strukturat e marsheve dhe himneve që qarkullojnë kudo në përbotë. Sidomos në, si harmoni europiane, si gjitha, por ka dhe karakteristikat kombëtare tonat. Tipi modulacionit i kadencimit. Ja, tek teksti, do e ndalesha një moment. Marshi i djelmënis Dibrane, drin o lumi gjan, plaku i malsis. A keme jalan Dibrën Serbis, kur nuk durohet jo kjo robëri. Dibra e Mojsiut është Shqipëri. Është aktuale dhe sot, kjo është shumë aktuale. Shtu që në të gjitha këto drejtime, ne nuk po flasim asë për nacionalisme, unë jam për parimin që shqiptari të jetoj mirë aty ku është. Por, kur vjen puna, pasaj që i bim qap njënë i tjetë, të këshu, aty janë problemet tjera. Kurse, nga ana, pra përsëris, nga ana kulturore, kjo në ngrenë shumë kjo si marsh, edhe hynë në fondin e artë të marsheve shqiptarë. Për cilin emrat që mendove ishin direkt... Jo, emri, për shumëll, ne Vlora, është kam nga Vlora, kjo është, unë e krahasoj në atë stil dhe në atë potencë.
Kjo duhet të jetë njësoj, vlora, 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 kurse tarira, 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 është marsh i Mirfield që ngrenë masat. Po që nuk njëhet, pra nuk e ka këtë popularitet dhe tjetë kënduar si kundur vlora, vlora, pikë. Nuk e njëfë të kërkush, ose tarira, ririra, rara. Kjo këngë, për shumë, është një këngë e huaj që i kanë vu teksti shqiptarë, edhe është këngë e rilindjes. është një valsë që i kanë vu, nuk du t'i hyjë asaj si i përket muzikologëve, po edhe unë arrita bëj këtë se jam i fushës. Kurse kjo këngë është e Mirfield e shkruar për këtë. Si Vlora Vlora, për shumë, unë me atë do të krasoja... Si tekst, si kompozim, gjithçka është... Si tekst, si gjithçka. Gjithçka është... Mos të hymë edhe studimeve tjera, pastaj se nuk duhem të dalim në teknikalitete, në teknikalitete pastaj. Edhe në orkestracion, përdorimi i tungjit në orkestracion. Pra gjithçka është rreth ngjyrës së marshit. Brenda kuadrit të marshit, të himnit, i cili vetëm se lartëson zonën e dibrës. Dy emrat, Arifi dhe Kastroti ishin direkt të parët që mendove? A se kam mendu në herë, se kam bërë dy, se këte kam pas fatin e keqë, kam pas në klasë, dhe jemi dhe më të parë. Fatin e keqë tjetërin e kam, se e kam përdit, edhe e kam zgjedh vetë, nuk është që më ka zgjedh. Do më thonë, kam janë... Të regot, Arif, se është fati keqë e ke pas në klasë? Fati keqë, sepse për herë ka qenë maj mirë se unë. Do më thanë, janë dy këntarë. Me marë di branë që këtë ka kuptim tjetër. E tani se ju po poni humor me njëri tjetër. Ka punë humor. Problemi është këtu, janë dy këntarë që i përfaqësojnë muzikën shqiptare dhe këto, për atë gjithë itinerarin që i kam bërë gjatë kohës luftës Kosovës, është një luft e gjatë kundër mentaliteteve kundër Kosovës e kundër gjithëve. Këto kanë qenë përfaqësuesit e luftës së Kosovës, e luftës shqiptarit për liri e për gjithë të mirat që gëzojmë sot. Kanë qenë zëri, zëri që kanë kënduar edhe... Nuk ishte mund zgjedhje tjetër, për mund s'ka zgjedhje tjetër. Kështu që një fjale fundit Kastriot Arif, lidhur me këtë pjesëmarrje dhe këtë bashkëpunim. Shpresojmë që të bashkëpunojmë në gjëra me vlerë, sepse është periudha që ka nevojë shumë. Shpresoj të ketë shëndet dhe Arifi dhe profesor Isaku, edhe unë t'i bashkangjite me shëndetin, shtu që në basë kësaj pandemie, kjo klip edhe kjo këngë, kjo marsh, vërtet si kur na rigjeneroj dhe është brënda... Dhe dha tempi, në ritmin që për cilin kemi nevoj. I organit ton, e stofit ton. Realisht është ishte knajsi, dhe më thënë, zgjuam diqka që ishte gati në syrtar, kjo në sajtë të profesor Isakut, dhe unë ndjej knajsin më të madhe që në pyësin të rrit, qa është kjo, ku është, edhe urdo që vadham. Ju adham sot në atë një minutë e gjysëm të marshit, në këto minutat të transmitimit të ftes ndër 5, ndërkoj që të plot do keni mundësi nga java që vjen. Profesor, nga java që vjen, për të ndjekur sot e kishim ekskluzive. Faleminderit Ari Vladi, Kastriot Tusha, faleminderit profesor Isak Sheu, ty që në ndoj që java. Faleminderit shumë, përmjet ti edhe ne në shojnë shumë njerës. Në kryo dhe i përshëndesim të gjithë, faleminderit, faleminderit që në ndishni java sa po ka filluar. Shihemi nesër këtu ku ka veç një ftesë në orën 5 në Top Channel.